Policia vendore e Shkodrës ka arrestuar dy persona dhe ka sekuestruar 8 kg drogë duke godit kështu një tjetër rast të trafikimi të lëndve narkotike. Në këtë mënyrë, është finalizuar operacioni i ku duar shtoj, zhvilluar nga sektori kundër narkotikëve në bashkunime policin ku fitar të hanit hotit. Policia Shkodrës bën me dije se në bast informacioneve të marra në rrug operative për një tentativ për trafikim të lëndve narkotike në drejtim të malit të zi, pas një punë të mirë organizuar nga në seksionit kunder narkotikve dhe trafiqeve të palicme në bashkunime drejtorin vendoret kufirit dhe migrati imigracionit Shkodër. Në kuadër të operacionit policor ku duar shtoi, u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë i shtazave me inicialet FK 28 vjeç, banues në shtoj Shkodër dhe KG 23 vjeçë, banuese në Shkodër. Arrestimi këtyre dy shtazave u bë pasi në bazë të informacioneve të marra në rrugë operative nga sektori kundër narkotikëve, se shtazi me inicialet FK po transporton dhe lënd narkotike me automjetin e tij në drejtim të pikës kalimit kufitar Hani Hotit me qëllim trafikimin e saj në sajnë, Malin e Zi. Mëngjherë organizuar dhe koordinuar puna me stacionin e policisë fitare Hani Odi dhe autoritetet doganore, ku automjeti së bashku me drejtuesin dhe pasagjerin, sapo kanë hyrë në pikën e kalimit, janë kaluar në vijën e dytë për kontroll detajuar. Gjatë kontrollit në gomen e të automjetit, policia gjeti e sekuestroi 8 paku me lëndë narkotike dyshuar, si lëndë narkotike marijuan me peshë totale 8 kg. Mësohet se dy shtresi që ishin në mjet janë çift të fejuarish. Dyshohet gjithashtu se sasia e drogës që po transportohej drejt Malit të Zi kishte destinacion vendet e Evropës. Trafikimi i drogës nga Shkodra drejt Shqipërisë përmes rrugëve toksore në pika duganore, mbetet një shqetsim, pavarësish kuditjes të disa rasteve, së ish grube apo individ të ndryshëm, arin që të trafikojnë sasit të ndryshme droge.